Kaos në transportin e mësuesve dhe nxënësve në të gjithë shkollat periferike të bashkive Puke e Fushanrës. Ne ndoqëm sot situatën me mësuesit e shkollës së Qelzës në Puk, të cilët kanë bërë një zgjidhje provizore duke u thuar me makinat e tyre apo të kolegëve, por që bllokohen her pas here nga policia me qëllim respektimin e kodit rrugor. Mësuesit prej disa ditësh shkojnë me vonesë në shkollat e tyre për shkak të vështirësive që janë shkaktuar në transport. Vazhdimisht kemi ardhë tash një muaj me mjetet tona private, por edhe me mjetet tona private, këtu nuk po në lihet mënyra me ardhë lirisht me krye detyrën tonë si mësues, si edukator. Ne nuk dim personin, por në këtë drejtim, ne çfaqen në emër të policisë, në emër të ligjit, por me sa gjukoj unë këtu, është një çështje që ka interesa. E teksa mësuesit kanë bërë një zgjidhje, nxënësit e periferive udhtojnë me orë në këmbë drejt shkollave të tyre për shkak se nuk ka mjete transporti. Këta nxënës nga fshati Dedej prej 2 ditësh kur u përplasën me mjetin që udhtonin, ecin në këmbë. Pse ecin këmbë? Sepse na kanë ndërprerë furgonin. Sa kohë ka? Gati një 3 ditë, a ma shumë. Ta sjellin një autobus, i cili mos të ketë tjetë i rregullt, edhe i shofer që ecë mirë. Kjo është situata që më bizotron për e ditësh në shkollat e të gjithë rrethit të Pukës, ku mësuesit, por edhe në zonësit, villojnë procesin mësimor me vënesë. Si që shikohet, ora është 9:20 dhe tashmë duket se ka filluar procesi mësimor këtu në shkollën 8 dhjetori të Qelzës, atje ku 2 ditë më parë pati dhe një incident automobilistik ku lënduan let edhe 10 nxënës të kësaj shkollë, të cilët udhtonin me një automjet. Edhe pse bashkia e Pukës ka bërë një zgjidhje duke kaluar paratë në numrat e llogarive të mësuesve dhe nxënësve që këtë të fundit të zgjedhin vetë transportin, duket se zgjidhja nuk është përfundimtare, pasi tashmë është policia e shtetit ajo që bëhet pengesë duke mos lejuar mësues që të udhtojnë me mjetet e tyre apo të kolegëve të tyre drejt shkollave ku ata japin mësim në periferitë e Pukës. Për News 24 nga Puka, Armir Mehaj.